Edhe këtë të premë të besimtarët musliman kanë falur namazin e gjumas. Sot është diskutuar në bi sadakan. Sadakaja është termë e rap që në nënkupton dhënje vullnetarët të në një pjesit të pacaktuar në sasi dhe vlerë të pasuris, për kra dhënjeve të obligueshme të përcaktuar në islam si që janë zekati dhe fitret. Lëmoshat e tila mund të jepen për projekte të ndryshme, ndërsa zekati vetën për grupet e përcaktuar e në kuran. Lëmosha në islam ka do me thënje të posaqme, a i cili e plëmosh në emër të Allahut forcon në besimin dhe karakterin e ti. E buhurirja të rasmeton se Muhamedi pa që e qoftë në bitë të thoshte. Lëmosha s'ka zvogluar as një pasuri, Allahu e rrit namin e shërbëtoj të ti, nësa i eb dhe ngrit qdo njërin që është në kënajsi e Allahut. Fëmijë dhe antarët e familjes kanë të drejtë së pari gjatë dhënjës së sadakas. Nëse do njëri për ju shëshi varfër, atër fillon nga vetë vetja. Nëse ka diçka më te për e merë për antarët e familjes. Nëse e ndë mbetet diçka më te për atër ja je fare fisit të ti. Dhe nëse prap mbetet diçka atër e jep ku të doj. Do me thënje sadakas nuk u vetëm të këdhënja e lëmoshës. Gjdo punë e mirë sadaka. Gjdo njëri është obliguar për mbushe një sadakaje për gjdo njët të trupit të ti dhe në gjdo dit në të cilën djedi rëzon. Edhe zbutja mes njerëzve është një sadakaje bërë nga i. Lëmosha e vazhdueshme do të thotë nëse njerëzit në vazhdimësi përfitojnë nga një projekt, si për shembull ndërtimi i një shkolle, në një spital, furnizim me ujë të pijshëm ose ndonjë ndihmë fillestare drejt pavarësimit të njerëzve të varfër. Edhe mbështetja mujore një hetimi të varfër llogaritet në këtë lloj lëmoshe. Nëse njeriu vdes ndalen veprimet e tij, përveç tre gjërave, një lëmoshe vazhdueshme, një dije e dobishme dhe fëmia i mirë që lutet për të.